Për diskutuar pikërisht për këtë vendim të marrë nga ana e qeverisë Albin Kurtit që duket se bën hapa pas, kam në një lidhje direkte ekspertin e sigurisë zotin Bedri Elezi. Zoti Elezi, të përshëndes dhe të falenderoj që je me mua. Pandej shumë për ftesën, gjithashtu ju përshëndes. Atëherë, sa e prisnit që Kurti të bënte hapa pas dhe të pranonte këtë kërkesë për të dorëzuar manastirin e Deçanit? Në fakt, për ne ishte e pritur që zoti Kurtit do të merë një vendim sa i përket çështjes së manastirit. Madje pritjet tona ishin që pikërisht para vizitës së përfaqësuesit të qeverisë amerikane për gjatë shtetit amerikan do të bëhet kovar, do të bëhet edhe një veprim i tillë, duke marrë në konsideratë faktin se zoti Kurti kishte disa, mund të them, vërejtje kritika në marrëdhëniet që Kosova ka me Shëban, dhe duke më në konsideratë se subjekti politik bitë vendosje është një situatë jo të mirë pas këti vendimit, dhe morë prasysh faktin se vitë dhe pikrish të kishtë orë në pushtet duke konsideruar se ka të rjerantën zero sa i përket që është të vendimit ose që është kërë dhe vendimit të tjera nëse atotacionin e vendimit që do t'i kurdi ka bërë një veprim i cili është një vendimit që katës dhe me të drejt me gjithat mendojmë që në rastet të tila duhet të lienonar qëndrimet politike dhe mos konsumohet edhe qështja e interesave të rëndësishme të shtetit me zhvillime politike. Pra ndaj në këtë rast, neve kemi pritur dhe kemi qenë të informuar që kryeministri do të veprojë me çështën e vendimit për manastirin pikërisht para vizitës. Sa i detyruar nga ndërkombëtarët ishte? Në fakt mund të themi se ishte shumë i detyruar nga ndërkombëtarët, por mund të themi se ka qenë i detyruar nga vendimi i gjykatës kushtetuese. Më shumë do t'i atribuoj vendimit që gjykatës këtë rast sa presionin ndërkombëtar, sidomos nuk ka qenë ndonjë presion i fuqishëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, më shumë presion i Bashkimit Evropian se Shtetet e Bashkuara të Amerikës, çështja e mund të themi e vendimit për manastirin. Por jo në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë më shumë të interesuar rreth vendimit të dinarit, sepse ka të bëjë direkt me çështën e sigurisë. Ju dini se SBA-ja në vazhdimsi angazhohet për të krijuar situatë sigurie dhe jo shumë në atë aspektin e politikave diktatore apo çështjeve siç janë çështja e manastirit dhe veprimet e tjera që kanë të bëjnë më shumë me antarësimin e Kosovës në institucione të tjera të Bashkimit Evropian, por SBA-t janë të interesuar kryesisht në veprimet të cilat nuk cenojnë sigurinë dhe nuk mundsojnë jo siguri për cilat është interesuar Rusia për të pasur një jo siguri dhe për destabilizuar vendet. Me një fjalë, Shteti i Bashkuar të Amerikës më shumë dhe Escobar siç duket edhe në takimet që ka, më shumë në fokus ka çështjet e sigurisë që ndërlidhen me veprimet e institucioneve të Republikës Kosovës për destabilizimin eventualisht vendet ku qytetarët. Ju zakonisht se duhet ta lidhë edhe bisedat që ne bashkë kemi pasur më herët zoti Elezi. Ju zakonisht jeni ndalur shpesh herë të thoni që duhet kujdes në veri të Kosovës dhe duhet të jemi në çdo moment të përgatitur. Kjo ka qenë një koment që keni bërë sidomos pas asaj që ndodhi në Banjsk. Tani, ajo që ndodhi në Banjsk ndodhi si pasojë e armatimeve të futura në një manastir, dhe ne këtë gjë e dim. Dhe ky është fakt. Sa rrezikohemi duke pasur parasysh që një tjetër manastir ja dorëzojmë, pavarësisht vendimit të gjykatës kushtetuese, ndërhyrjes ndërkombëtarëve të tjerë me radhë, ja dorëzojmë Serbisë? Në fakt, shumë pyetje e drejtë. Nëse do të marrim parasysh faktin që objektet e kultit në të kaluarën, në 2023, janë shfrytzuar në shtator 2023, pikërisht për aktivitetet të dhënshme, në bazu në sovranitetin e tyre që kanë, ne kemi pas një mundësi që të përdorim me rastin e vendimit të manastirit të Deçanit, e pikërisht duke u bazuar se mund të jetë burim i ndonjë angazhimi apo aktiviteti të organizimit të aktivitetit të dhënshëm. Në këtë rast, Kurti nuk e ka shfrytzuar, madje nuk kemi ndonjë njohuri që qeveria Kurti të ka dërguar shkresa, dokumente të cilat dëshmojnë se ekziston rreziku i përdorimit të këtij manastiri për aktivitete që cenojnë sigurinë dhe prandaj Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kishin ndonjë kërkesë, madje nuk më kujtohet të pas ndonjë kërkesë publike rreth kësaj çështje, siç është çështja e dinarit. Neve kemi thënë që
shtetet bashkëlimit kryesisht janë të fokusuar në këtë çështje dhe janë të bindur që serbët mund të shfrytëzojnë objektet fetare, manastiret dhe objektet të ndryshme të organizatorëve qeveritare për të organizuar aktivitete fillimisht të spionazhit, me çka shtetet bashkuara të Amerikës shumë të angazhuar për të parandaluar aktivitetet e spionazhit në territorin e Ligut të Kosovës, në zonën e përgjithësisë së KFOR-it dhe në një farë forme përgjithësisë amerikane dhe njëkohësisht për të parandaluar edhe organizimin e aktiviteteve të spionazhit duke përdorur shoqata të jetë qeveritare apo organizime të tjetër, tjera siç janë shumë organizata që veprojnë në territore të ndryshme në komunat me shumicë serbe. Mund të themi që ky manastir është në një farë forme edhe një dhënie e fuqishme në dorë të komunitetit të serb dhe strukturave të ndryshme për të përdorur atë për aktivitete qoftë spionazhi qoftë edhe terrorizmi. Pse? Për shkak se ekziston pavarësia, mundësia e zhvillimit të aktiviteteve në emër të fesë, sepse ju keni parë që në Kosovë ka një tolerancë të jashtëzakonshme të institucioneve sa i përket aktiviteteve fetare dhe në mbuljojen e aktiviteteve të fetare mund të kemi aktivitete sidomos të spionazhit, po dhe mund të kemi edhe organizime të dhënshme dhe sidomos kur morën parasysh faktin që këta institucione janë vështirë dhe të kontroluar nga institucionet e zbatimit të ligjit Kosovë. E kuptoj qartë, megjithatë ju përmendni aktivitetet e spionazhit, pse e lidhni me manastirin kur flisni për këtë? Ne kemi pas informata në të kaluarën dhe akoma posedojmë informacione se ka shumë aktivitetet të spionazhit dhe ndikimi që ka Rusia tek kishat të manastirit për shkak në delirës të kishave ruse me kishat në Serbi dhe për shkak të marrëdhënieve që ka FSB-ja ruse me spionet preferinjet të komunitetit të serbë e të cilët në nënpekun e preferinjive kanë pasur mundësi të rekrutojnë njerëz caktuar për shërbimet ruse dhe nikosisht të shërbehen edhe me informacion apo të jenë burim i bartjes se materialeve apo propagandistuse. Materialet propagandistike pashtu edhe mjetëve të tjera që kanë qenë në shërbim të shërbimeve sekrete të Rusisë dhe vendeve aleatë të sajtë. Në momentin që ju komentoni dhe thoni po japim një, po themi, po japim në dorë shumë fuqi Serbis, çfarë fiton Serbia? Si të ishme duke thënë në njarë, Serbia në vazhdimësi, partneri i saj Rusia ka kërkuar që të ketë institucione mrena të etorit të vitit Kosovës të cilat kanë fuqi pavarësisë aktiviteteve të tëre. Mundësi e se ma e vogële kontrole të institucioneve të zbatimit të vizit Kosovë. Ju e dini që kurtet fetare dhe organizatet qeveritare janë mundësi e mirë në gjithë botën për të ushtrua aktivitete spionazhi. Dhe kjo nuk është diçka e re dhe të gjithë njerëz të cilët merren me fushën e sigurisë se dinë që mundësia më e mirë për zhvillua aktivitetet të spionazhi janë organizatat fetare, e të cilat në emër të komunikimit me qytetarën aspektin e dhe çështjeve apo ndjenjave apo problemeve shpirtërore mund të shkëmbejnë edhe informacione të ndryshme. Ju dini që gjithë qytetarët i cili dëshirojnë që t'japin informacion kryesisht janë ato dhoma të rrëfimit ku mundësia për të marrë informacione për shtetërinë janë. Nuk e ka një problem me lidhjen direkte me zotin Bedri Elezi, për pak çast do ta kemi. Po, tani jemi. Rreteru këti fakti se ekziston kjo mundësi e mirë e komunikimit të përfasuzve të institucione fetare, atëherë ne mund të themi që është një mundësi e mirë që edhe manastiri i Deçanit një vend mjaft geostrategjik të përdoret nga aktivitetet të ndryshme për spionazh dhe pse jo edhe për terrorizëm. Okej, çfarë humb Kosova? Në fakt, Kosova, si shtash, në aspekt në sigurisë humbë shumë, sepse kryon koridore të komunikimit të drejt për drejt atë të manastiri me strukturat të ndryshme të sigurisë, dhe nonën tjetër mund të themi humbë edhe betejen e të cilin e ka betej ligjore dhe të drejt, saj përket pronave me cilat janë pronat morura në mënyrë të vëndshme, ne e dini që që është e manastirit Deçanit, të është marrë në njërë të vëndshme, për pas pronave dhe mundësim të dëmtimit të qytetarëve të këto prona, është edhe që është e asishtash edhe që është e sigurisë, që është shumë e rëndësishme rrasë apere dëmëve që mund të janë përshkak vëndjës të pronave, tokave në ndorë të strukturave të shkëmta. Sa do pësoni mazhë një dorëzimi i këti modeli, i kësaj lojforme?
Në fakt, Kosova në aspektin e politik mund të përfitoj, sidomos fakti se mund të antarësohet në strukturat të ndryshme në Bashkimit Europian, sidomos në Komision Europian, për shkak të veprimi, por në anën tjetër, në aspektin e sigurisë, do të konsiderohet si një vend i cili është i brisht dhe ekziston mundësia që mbrenda përmbrenda vendit të ketë edhe struktura, mekanizma, objekte që mund të jenë jashtë kontrollit të saj. Në vim, a mundet që duke marrë këtë të shtohet oreksi për të kërkuar më shumë? Absolutisht, kjo është një shembull shumë i keq sa i përket tani më mund të themi standardeve që Kosova po krijon edhe për përkatësi tjera fetare, për etni tjera të cilët do të marrin këtë lloj betejë të sfiduar si për bazë për të vazhduar tutje edhe me kërkesat të tjera që mund të kenë të bëjnë edhe me kujtë tjera apo me etni tjera fetare në Kosova dhe një farforme do t'i mundësoj që tani këtë rast edhe vendet të ndryshme që kanë bëjnë edhe me muslimanizmin edhe me fejt të tjera të kërkojnë statuset të ngjashme bazu në pronësi që ka neve e dimi që shpesha organizatat të ndryshme fetare të cilat vini jashtë teritorit të Republikës Kosovës kanë blerë prona të ndryshme dhe të cilat mund të shpridzojnë pikërisht për shkak të mundësis që të ushtrohet pavarësi dhe zhvillime të mbrenda këti objekti apo atyre objekteve për çështje të cilat mund të jenë të sankcionuar me ligjin e Kosovës. A duhen të rritet vigjilenca, masat, apo duhet të ndryshojnë ligjet në mënyrë që të mos ndodhi një situatë të tillë në vim? E para, ne duhet të ushtrojmë partneritet real dhe natural me gjithë strukturat të cilët eventualisht bëjnë kërkesa të tilla duke dëshmu qartë azirë fort dhe me argumente dhe prova se çfarë realisht duhet të bërë në rastet të tilla dhe në këtë rast Kosova ka dështu sepse nuk ka ofru prova të mjaftueshme për dëshmu atë që ta më parë, se kjo objekt dhe të shkërben të organizimive të dëshënta dhe do të ndikon të tek spionarës. Të domos nëse këtë do të bënd të atëherë, mendoj që qeveria amerikane do të ishte kratë Kosovës dhe ndoshta do të kishme një mbështetje të fuqishme edhe për të mos ardhur deri te kjo. Ndërsa tjetra është se ne duhet të kemi një nivel të lartë vigjilencën, sidomos tek fakti se duhet të kemi parasysh të gjithë vizitorët, të cilët mund të jenë vizitor në këtë vend dhe një kësështë kemi informacione nëse në këtë institucion apo në institucionet të ngjashme mund të ushtruen aktivitetet të ndryshme të spionajit e të cilat kanë të bëjnë me dëmtimin e interesave kombëtare apo edhe partnerve tonë strategjik si që janë këtë rrashtë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Me aq eksperiencë dhe informacion sa ju keni, sa i shtrirë në Kosovë është kjo aktivitet spionajit? Absolutisht është shumë i shtrirë, madje është shqetësim i shërbave se në Kosovë, manastirët dhe kishat janë një burim i mirëfillt i aktiviteteve të spionëve që janë në petkun e prefektërinjeve dhe kryesisht veprojnë në komunat me shumicë serbe ku qoftë në kuadër të shërbesave të ndryshme që bëjnë, minimalisht janë arsyetimi lëvizjeve, shkëmbimi dokumentave të ndryshme, krijimi i kontakteve, ju e dini që për të ardhur një agent në Kosovë duhet të ketë një mbulesë dhe është një mbulesë e mirë kur i njëti mund të ftohet nga një preft për një aktivitet të caktuar e të tjera. Unë mund të them që SHBA-t dhe në bazë të informacionit që kemi ne janë të shqetësuar për përdorimin e FSB-s ruse në kishat dhe marrëdhënieve që kanë krijuar gjëra në emër të aktiviteteve fetare. E kuptoj qartë. Shikoni, kur flasim për aktivitet spionazhi e tjerë me radhë, nuk besoj se duhet të hysh në të thella për të kuptuar që ekziston. Mjafton që të shohësh se sa hapur, pastër, qetë dhe qartë takohet ambasadori i Serbisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Radoj Çiçin, që ka pranuar që është autori i sulmit në Banjsk. Sa ndikon në ftohjen e marrëdhënieve të Kosovës me ndërkombëtarët, të cilët s'po ndryshojnë për këtë foto dhe për këtë rast? Në fakt është shumë shqetësues fakti që deri më tani nuk kemi një reagim të ashpër të faktorit ndërkombëtar për takimin që e ka bërë Radoj Çiçi dhe ambasadori i Serbisë në SHBA
Sureci, cili është edhe mandatari qeverisë të Serbisë. Është që të për ne nëse i njëti do të thejë në punë si ambasor në Shëba, ne presim minimalisht që Shëbaja do të pedullon lejen e levizës së ti në drejtim të Shëbave dhe një kosisht do të tërheqë mund të themi lejimin apo pajtimin që këj person dhe vëproj tuti morë për asush paktin se a e shtakuar, jo vetë me subjekt direktit Kosovës, por me subjekt në qeverisë amerikane, sepse një tjë është në listën amerikane dhe besoj që kjo është e mjaftueshme që SBA fillimisht të merë masat për të më të lejuar, por më stënë më zdëbuar ambasadorit e Serbisë në SBA dhe njëkohësisht është një shtetësim se faturin ndërkombëtar sidomos Bashkimi Evropian është i butë me Serbinë edhe kur kemi të bëjmë me këto lloj takime për një kriminal që e kemi parë që ka pas një reagim fuqishëm të faktorit ndërkombëtar për mënyrën se si a i ka bepruar në rast në Banskës dhe se dere më tani është i përfshirë në shumë vepra kriminale. Në du të përmend informacione ekskluzive për juve, ne në jemi duke trajtuar pa informacion se Radoj Qesh që qëndronë edhe mbrapa një krimi shumë të malë që i bëhet Evropës, sepse është ka në posedim një fabrika për punë të risi të gjuaj për prodhimin e monedhave falso, me qka e ka vërshuar mund të themi së fundi barajonit dhe po ashtu ka monedhë falso të qoftë ato të vogla apo dhe të mëdha në gjithë Evropën dhe si pas informacioneve që neve kemi siguru nga burime shumë të mirë të informuara, ma dhe kemi njëftu për këtë dhe policinë i Kosovës, institucionit të ndryshme ndërkombëtare, se Radoj Qiç ka në posedime një vend ku prodhon monedha të falsifikuar dhe të njëjtat së fundmi janë prezente në territorin e Republikës Kosovës, ka pas dy grupe të arrestuara nga institucioni i Republikës Kosovës për ato monedha dhe janë sekuestruar qindra mijë euro të monedhave dyshe, ka edhe monedha të tjera, dhe duhet përmend faktin se Radoj Qiç përpos që është një kriminal që dëmton qytetarët e Republikës Kosovës është rrezik permanent për gjithë rajonin dhe Evropën me këto prodhimin e këtyre monedhave falso që tani më i ka dhe i ka shpërndarë në shpërndarit të ndryshme në gjithë territorin e Republikës Kosovës. A ka informacion në autoritetet përkatëse të niveleve të larta për ta frenuar? Si shtash edhe më parë, në përfaqësuesit e policisë së Kosovës kemi nda në shqetësim të tillë, kemi bashkëpunu dhe kemi ofru të gjitha prova dhe dëshmit që neve kemi dhe të njëjtit, po besoj që janë duke punuar fuqishëm në të këtë çështje, janë djerë që të vërtet dëshirojnë që të japin më shumë ti për të bërë që minimalisht ndalojë futjen e këtyre monedhave në territorin e Republikës së Kosovës dhe nikosisht kam informacione se është duke biseduar edhe me partner të tjerë për të siguruar realisht se çfarë është duke ndodhur në me çështën e fjalë. Po ajo që di deri më tani është çepsimi i gjithë rajonit dhe Evropës se katë monedha të falsifikuara, madje shumë mirë të falsifikuara, janë prezent në tregjet dhe pikërisht janë në administrimin apo në udhëheqjen e kryekriminalit Radoj Qiç. A ka ende struktura mbështetëse në Kosovë, Radoj Qiç? Pa dyshim që ka, janë evidente që Radoj Qiç ka struktura mbështetëse jo vetëm në Veri në Mitrovicë ka komuna, po në gjitha e klavat ku subjekti politik i ti ka fituar zgjedhjet udhëheqjes me qeverinë lokale që me ata qëndrorë. Ne dimi që çdo përfaqësues i subjektit të listës srpska akoma është i detyruar që të raportoj para Radoj Qiçit sepse ai është kryetari apo dhe si fakti i kësaj lëvizje, madje është edhe njeriu me mendim tani për tani në jetën politike dhe sigurisë në Serbi. Si është situata në veri të Kosovës aktualisht që flasim pas gjithë informacioneve, qoftë për foton e Radoj Qiç, po ashtu për urdhër arrestet për tre policët që ka lëshuar Rusia, po ashtu për komentet që ka bërë kreu i KFOR-it, Kurti e të tjerë me radhë? Aktualisht mund të themi se situata e sigurisë në verinë e Mitrovicës, kur ne po flasim është e qetë, por është e brishtë, për faktin se është ekspozuar për një rreziku serioz, duke marrë në konsideratë faktin se ka aktivitete të dyshimta të Serbisë dhe strukturave kriminale që veprojnë në katër komunat me shumicë serbe, po ashtu në brend së Serbisë për rekrutimin e burrave të cilët mund të jenë të gatshëm për ndonjë aktivitet të dhënshme siç ishte ai i datës 24/7/2023. Mund të themi që është e brisht edhe për faktin se kjo veprime të cilat janë në shpërputhje me
legislativin apo me normat juridike në Kosovë, si që janë aktivitetet e organizatave apo komunave paralele e që veprojnë gjithë teritorin Republikës Kosovës, dhe sa kemi veprimit të tila dhe kemi struktura paralele në mbrenda teritorin Republikës Kosovës, e së dëmës në verinë në Kosovës, pa dëshkim se situata e brejsh dhe existo mundësia që të përdore pikrisht të mekanizme për destabilizim e rajon dhe Kosovës, sigurisht. Sot Elezit, falenderoj shumë për besedën. Falenderoj. Shumë faleminderit, përshëndetje. Faleminderit.